te të mrekullueshëm, apo ja? Ju përshëndesim edhe njerë, shqiptarë kudo që jeni, edhe ju që në ndishni në përvjet të vëklani drejt për drejt në një transmitim të mundësuar nga Gjelivizion, edhe një duar trokitje. Do të falenderojmë edhe njëherë Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, Delta Publicity, Qendrën Ndërkombëtare të Kulturës, dhe sigurisht ata që mundësuan fluturimin e të huajve, të ftuarve tanë. Austrian Airlines dhe Swiss Air, edhe një përshëndetje!